ose më qëtë të shumë grimë, se po tani po më dhe më djekë këtyra. Edhe bënëm amonit këpë, sa më dishtë një partijen e të hëllë qëtë më. A jëmë ka duke në mirë? Rezia, këshërën e dritë e kina ru onën e majtë. Në regullë, edhe a ka mësime më vaqit që të gojë, më më gjiru fjanës të majtë, që shumë më do këtë goja, shumë groplanësht, keqë e kom gojën. Në regull, prej naktit gjirojmë, s'ka problem. Jo që në isenë, për gjithmonë për e kom mërzi për shijet keqë, se dhe më shku me bë operacion në Turki. U haver, ka dole më që a bo kështu? Ka do të si në diskotekë, o vloha, si jem kriminera këtu, për në regullë është, ka dole më si jem zërë. O, grimera është kjo, o haver. Regullë. Ka dole më në allo, së parë që nështu, apë do këmi kriminera është kjo. Mi mra, ma, je pja që të zotni. E dhe ti? A mu i dullë? Ja, ka dole që. A është mi u për kjo bodyguardi? Po, po. Ska nevoj, apë këtë me apliku dhunë. Regullë është. A Jo, nuk ka nevoj për krem se... O, haver, ka dole se sjetoj shumë për të vrapës. Nuk ka mirë që shto për bodyguardin, se gjerësht për dhamë. Po shkojmë për 5, 4, 3... Bërë, pa emocione... 3... Andje. Shikues të ndëruar, mirë rama. Po e filloj me misionin më të gëzimshëm Kosovë, vdekje korupcionit liri popullit. Shëndetësia në Kosovë është 70% e korruptuar dhe e degraduar. Këtu e në raportet tona të fundit dhe shihet qartë edhe në ekran që shëndetësia është në rrezik permanent nga njerëz të papërgjegjshëm, shihet që ka që spitali në gjendje katastrof, ky është një aneks cilin ka qenë për kirurgji vaskulare, e kam privatizu, shihet qartë në ekran, dhe ka mungesë të insulinës, të infuzioneve pashtu, edhe nuk gjinë në kërkan Kosovë që mungesa insulinës, vdes pacienti, nuk ka insulin, nuk ka infuzione, 12.000 pacienta kurohen në spitalet e Kosovës, pytje konkrete, pse nuk ka infuzione në spitalet? Fo, jo, përgjigja, urdoni? Mas pari, përshëndes këtë emision shumë, në gudzim shumë. Faleminderit, Havert, përshëndet edhe emisioni ty. Edhe, soj, përket infuzioneve, është e vërtet se ka pas pak një vakum, një vakum, një munges dhe vogal, po ajo nuk është përgjithësi e zyrtarëve të shëndetësis, po është problemit e transporte, se jo njës 6 shlepera me infuzione pëllot, edhe pa përgjithësia shoferit, rrugët e këshia, jënë dalë për rrugë, jënë shpërthy, jënë tunë, jënë halakat, jënë shalakat, e qashtu nuk jënë për momentin për të rem. Zyrtar nga opozita, reportet e shëndetësisë në Kosovë, sidomos në kryeqytet, funksionojnë nga emergjenca, pediatria, kirurgjia vaskulare, abdominale, deri te infektiva. Dhe gati, po thuj se çdo ditë vdesin 3 pacienta nga ju. Nuk pajtona me juve, sepse vdekja që vjen në spital, që vdesin pacientat, na nuk e caktojmë jetën ose vdekjen e pacientave. Pacientat vdesin për i natyre, se ka thonë zoti. Qashtë të djegjelit. Edhe nuk pajtona që nuk ka barna në spital. Në spital ka barna. Shkon pacienti, urna, qaki, dhe të qëto barna. Delan e rrugës, i blien barna, këthejet në spital, shërohet. Qashtë të pikrish këtë të frita, sepse me dal anë i rrugës, jenë banatorët e juve zyrtarve të qeveri që i kini banatorët e juve, edhe kini barna sa dush. Sepse ju e menagjoni komplet farmacin në Kosovë. Ju lutem, ato bërnatore e jënë në unën bërë nuk këmë i marë. Ato jënë bërnatore në shërbim të popullit. Edhe infuzionet, që infuzionet, ma kolaj njeri dele e me në bërnatore, që një qmim simbolik se u më të typi kafe për pare për infuzion së po kjeni. Se me prit aty edhe spitalin me rënu, apo më guptar. Përgjigje... Jo përgjigje, po është kjo aksiome, vërtet. Përgjigje e sakë zotri, do më thonë spitalit jenë bësh, pa infuzion, kurse banatorit e juve full. Her bësh, her plot, më barësisht prej rrugës edhe motit. Pikrish këso ju frita edhe këtë përgjigje madhat konkrete që banatorit jenë t'juve, e thatë në këtë juve. Shërbim popullit. Do më t'a bëdhë një pytje, zotri. Urnoni. Aparatin e ehografis, që kushton 36.000 euro të buta. E vërtet.
e keni marrë nga spitali dhe e keni qunë në ordinancën tane private. E veç këtu e keni bo një gabim në hapa, kishin me thonë në lojë në basketbolit. Je, ke qunë me kamion, dhe se kena qunë në hapa. Veç t'ju tregoj pak se unë ngutët. Aparati ka qeni prishur. Unë e ko marrë me paret mija, si njeri që më shërbim popullit, e kom qu edhe e kom kuru, e kom drejtë, se më falni për këtë fjallorë, edhe mandej, mos me qu në spital me njerë me ditë, se sot mjeshtrit rajnë, a unë drejtë ajo e kom qu veç me provu në ordinancën të ame. Edhe me fillu me punu me pacientat e tu. Ja, ja, me provu edhe me aktu i spitalit, po tani ka ndonë një problem që a. Tregon... Jo, veç një sekundë, se shumë përgjegje mirë, dhe mon pepranonin që keni qu aparatin me provu. Me provu. Me bravo, faleminderit shumë. Edhe ju zotri aparatin e rezonancës magnetike, që kushton me 1000 euro, edhe ju e keni qu të shia me provu. Të bëhemi sinqert, aparatin, për aparatin unë jam përgjegjës, se edhe ky pozit, unë e opozit, na bashkë jemi. Qa ty jeni, një vend? Jemi të shërbim të popullit. E vërtet? E kom marr aparatin, e kom qu në ordinancë tem, thashtë të testoj. Po djali agjës tem, pi pa kujdesis, e ka shti aparatin në tre pas, edhe u djeg. Mandej, e ka marrë këtë me korrigju. Edhe, po, shpresojmë që ka marrë rregullu. Kujdesis, po ka qenë në shkolla, nuk ka kryer adekuate. Faleminderit shumë, ishit shumë qartë edhe po shihet qartë sikur të ndëruar se aparati është në gjendje shumë tron psiqike dhe po shihet qartë ku është këta e posedojnë. Faleminderit shumë për përgjigje. Po e kam edhe një pyetje për juve, gjithashtu edhe ambullantën e keni marrë dhe keni shfrytzuar në përdorsma. Plus ke bajë drumë ambullant. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Kjo nuk është aspak e vërtet, ne një pacient o konë shumë i smut, ka qenë mas pari i acarume dhe pe i dim një cene, ajo o konë një donacion i kërejt mjekve, për nuk e na pas mjet të transporti e kena që me një kërë që është dytësor, a nuk është të rancëshëm, i një më shpejt. Faleminderit shumë, gjithashtu kam një fiti konkrete për juve, kjo blenë për të dyve, në spitalet e Kosovës nuk ka pej, kam qenë unë dëshmitar aty, është bë operacioni, pacienti u qenë në salë, pej, mungjesa e pejve. Me në që me përdojrë pej një nish, keni përdojrë pej gjash edhe keni marrë pikantave të vërlogit, se nuk ka spitali i Kosovës pej. Përgjigje konkrete, pse s'ka pej? Po, për pej, bre, ma po flasim edhe jeni pak jash për kështu në debat, po... Kjo fjalla poplit. Po, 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 mirë po tja, ki po filmin e Rambo. Cilin film? Nish në dyshin? Jo, treshin aty kur... Bjerë për helikopterit e shkyjet e krejt. E këm po? As doktor, as drejsh bileti, as hamam, as hyrë edhe njeri kjepet me pejt peshkut kjepet. Edhe pështon edhe lufton për kauzën e vetë. A na, jo që si peni, jo nesh, jo dysh, jo trash, po jeni të ranubre, si qitë e lisa, ja qëtë 28, a 30, sa e petë bon kling, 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 kling. E vërtet... Mas mësë këshëni me gjithë kime në vola ile. E vërtet, ki drejt në përgjigjen tuaj, sepse letë kepëm dhe pacientat, ka dhe peju maka, ka dhe vunica, do me thonë, thjesht kepë në bëneqarën, shqie qartë zyrtar nga opozita që spitali, ose spitalet, shëndesia në Kosovë, është 70% korruptuar dhe korupcioni është derin fytë. Ju lutëm një përgjigje shumë konkrete, këtë korupcion, pse e keni prunë këtë gjendje? Korupcioni nuk është, nuk ka korupcion, ka vështërsi, ka mjekët e krymë punën e vetë, ne mundohemi me bo matë miren. Êshtë e qarë se ju i detyroni mjekë për një termin 500 euro, për operacion 3000 euro? Ja, ja, unë nuk di kur gjo, atë për këtë pytje, mund e zëtri, ja, mund e zëtri. Zëtri nga pozita, ju në spitalit e Kosovës 500 euro është termini, kurse operacioni për mështima shpejt është 3000 euro terminin, edhe ju e paketon një salë, e qelni, e mshelni, dikon tjetër që e kini qelë, shkoni, është një kështu në mazdere, e leni aty, dhe e rësat i bjerani, mjoja parët. Unë e këtu e informata nuk i kom, si kur ti kisha, e thalë dhe zyrtari, ose si kur keni ju emra, veç të më tregoni kërejt i burguasjone. Po unë e di që na kemi jak dhe vatshëm, njerës që ju kanë betu Hipokratit, njerës që i përmbane dhe këto kushtet i jashtë zakonshme filiohën për popullë, për ata jetojnë në nënlikur të pacientit, e vetëm për një shëndetësi në Kosovë. Shikues në ndëruar, shijet qarë se korupcioni në shëndetësi i 70%, po është 170%, dhe shijet konkretirë që këta kanë prunë në gjendjet e rëndë, shëndetësi në Kosovë, dhe popli po vuan dhe po hek, shijet qarë që kemë bëjmë dy matrapaza,
dhe dy njerë të cilë janë të papërgjeshëm. Shkojmë pak për marketing dhe së shpejti kthehemi me emisionin tonë më të guximshëm, vdekje korrupsionit, liri popullit. Falë një pak, a ishte keq kjo live? Drejt për drejt, ha? Mare, ti qatë të koke për me mojtë kështu dërës shumë i mirë, ti po dërshë me mojtë fjallime mirë. Jo, po pyqjet, do të mi bo pyqjet shumë. Jo, po me të vërtit, i e kam pëlqen, mare, djolti ku. A pjo pëlqen emisioni për me? Qështë po më pëlqen, i me rekullushëm, qëpar fjallimi kërshë i popullit, dhe me këshërë një matrapoza. Kejt në rekullash dhe t'nize, kejt të pyqjet jenë të popullit, nuk janë asjat mirë. Këto pytje janë të foblet edhe i komorën internet edhe thjeshtë të një bëj uve se shpitalin në gjenë një katastrofë. Po edhe për kejt kështë informata për aparata, për banatore, për infuzione, për... Normal. Numërin e komës e atin sa kom? E kom, e ki 41, po e vërdet është. Jo, kjo 45 dherin 7 variron prej hezit shkirmit kur të ha gëjës për me ta ndrejq pak gëjën. Po më doke, ta dridha të rinin ha vera? Ma dridhët që ta është ta dridhë unë e ty havon. Hate veç pak, hate hish ma se sën te, baj ma. O haber, o haber, o haber. Shumëre, jo, abe, shumëre, gëzë ma shkin gëri. Mëftyrës, mëftyrës. Mësëmëra, o. Shikues të ndëruar, shihet qartë që dy bashkëbisedues tanë pozit-opozit janë të përgatitur, janë shumë inteligjencë, shihet qartë që shëndetësia është më mirë se në hotel me 5 yje, e shihni këtu edhe në ekran, ka lulëzue shëndetësia, spitalet po lulëzojnë, shihet që është në spital me shku kënaqësi shpirtërore sikur me hi në hotel me 5 yje. Apeloj të të gjithë pacientët që të kenë kujdes, në spitalet tona ka barna, ka infuzion, ka insulin, ka kurim të shpejt, doktora profesionalista, që të cilët nuk marin asë një cend për me ushurue. Ja apeloj të gjithë ata që dëshirojnë të shkojnë në pushime dimrore, mos shkoni këtë, po shkoni në spitalet tona të cilat janë, sikur hotelet Dubajt, prej shtetërve të shkabinave e deri të vadimandilat. Faleminderit edhe njëherë zyrtar nga opozita dhe opozita për kohën e juve të çmuar që erdhët sonte, po populli nuk i merr vesh këtë gjona se ata po lipin kushtet jashtëzakonshme, kështu që faleminderit që e ndat kohën me gigjën në emisionin pa korrupsion. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, faleminderit që na ndoqët, ky është emisioni jonë i parë, shpresojmë të shihemi në emisionin tjetër pa korrupsion, natën e mirë. Bravo! Po su tot amadorën. Amadorën. Bravo. Fshiq të pa. Bravo, bravo. Urime. Urime edhe njerë. Qështu duhet, bravo, djallë për smari. Bravo, nuk në rekë dhe me sjellë qashtu. Nuk kem sjellë na populli, populli. Po qëfar populli, populli e mune? Po, po, edhe grushtat jenë populli. Jo, da i kini sjellë populli, bispë të kalte i brinja kini sjellë. Rihurt, a je edhe për një runda? Rihurt, hajde me pide i kompe, me i sena. Hajde, hajde. Jo, kope, faleminderit. Hajde edhe një drek të aqesim. Ish, faleminderit shumë. Vish, aj që i shola zotja o këthen. Regjia, a këm shumë varë në pëtyr? A për më shërin kërërëzi?